Kjo është një ditë e zakonshme për të. Ora shënon 16:00 dhe ajo është nisur drejt lokalit ku punon si shankiste. Ky nuk është profesioni i saj. Ajo është aktore, por që nevoja për vetfinancim e ka shtyrë atë që qysh e vogël të punojë. Është kjo Besnike Arifi, emër jo pak i njohur në fushën e aktrimit. Unë aktrimin që tash e dashuroj edhe e du shumë, është diçka që pjesë e pandashme jetës tam. Është sen që edhe në punë si barmen ose si kamarire që punoj, e shfrytëzoj edhe gjithmonë e marë si kur një lloj shfaqe. Unë jam qaj personazhi edhe musafirët janë publika, këshyri më kun ata gjithmonë të knaqen edhe marë si kur loj. Po prej fëminis nuk është që e kom pas ndër bohem aktore, kom lujtë si e vogël, jo. Kur e kom ri moshën 14 vjeqare, që kom dasht, kom thonë ku po du me shku, e kom dasht edhe gazetarin shumë, po familja edhe shoqnia më kanë thonë jo, ti je aktore edhe pik. Me talentin dhe figurën interesante që e karakterizon, ajo jo rallëherë ka qenë zgjedhja ideale për shumë regjizor, si të teatrit, ashtu dhe të filmit, por jo ashtu si që dëshiron çdo aktor. Pa dype me zetë të kanë. Edhe pse se hiket, zamar. Filmin edhe teatrin nuk është që mund është me nda, se janë tepër të ndërlidhura njëna me tjetrën. Përveç që në film, regjisori e zgjedhë cilin aktor po do me pa publiku, e në teatr e zgjedh vetë publiku, kom po do me pa. Që kjo është dalimi. Edhe dalimi normal tjetëri është që ti je live, po performant që aty për që aty edhe emocionet normal që jënë matë mira, matë s'pëdish me spjegu. Po dhe në film nuk është që dalan. Dyja ti kom për qifi. Fillimisht si kur studente, kom lujtë shumë në përshuaqe teatrore të studentve, për me krya ta një provem edhe na për mu promovu. Shfaqje profesionale nuk kom pas edhe shumë, i kom pas dy shfaqje që kanë qenë improvizim. Krejt ngjarja ka ndodhë aty për aty, edhe shfaqjen e diplomës edhe ajo numërohet sikur profesionale, edhe e fundit ka qenë më fol për dashurinë me Kreshnike Osmanin, ka pas begi një sukses edhe e kom rri një rol begi të mirë me bo, si pas kritika aftash se di. Me gjithat të jesh artista, veç mas në Kosovë, Besnikja thot që nuk është as pak e letë. Jo vetë mundësi që janë të vogla për punësim, por edhe të bëhesh pjesë e projekteve të ndryshme në këtë fush. E pse më zbut me njarë? Pse di që t'i kona? As pak së është e letë. Edhe pune edhe një fund tjetër që është edhe tema dhe për çka imi të folë. Momentin që ti punon një pun tjetër, ty rethi komuniteti artistik ty të haran komplet. Të fshin, do me thonë, prej listës, të shme thonë. Edhe unë për që një vetë nuk kom asë një angazhim, nuk thire, nuk të harojnë. Kaq, do me thonë, jam ma shumë e përkushtu me ka pasion jam, se dhe barin, ka fiqin, lokalin e kom një farloj pasioni edhe bëj me qef, nuk është që bëj vish për zarë, shme thonë. Edhe kom përfitime për isaj, po edhe e du. Po, aktrimi, ajo dashnia e me zemrës, ajo diçka më ka arru. Kjo pasion ka lindë prej nevojës për vetë financem. Unë edhe si studente, kom punu, kom studiu, kom punu, kom studiu. Adin, nuk jem kon kur veç studente ose veç punëtore. Kom pas nevoj me kon e vetë financume. Edhe tu punu normal që kur e bën një punë, ose me dasht, ose me lonë krejt. Edhe ka fillu me më linë një farë pasioni për të më pëlqenë, sheboj. Besnikja nuk është e vetmja aktore që pret t'i ofrohet një rol. Është një radhë e gjatë që me vite bën prej kësaj pritjeje të gjatë. Po unë e shoh problemin që ata që bojnë projekte dhe që i selektojnë aktor, shkojnë i selektojnë gjithmonë fytyrat e njëjta. Edhe nuk i japin mundësi aktorëve të ri, sa po diplomum, ose student që me lujtë. S'po di shumë spjegu, momentin që diplomon, mo t'i arro është komplet. Ndërsa jo për shkak të punës që bën, shpesh është paragjykuar nga të tjerët. Definitivisht e shoh sikur kompleks. Mu ndodh hala, viti 2017 jemi, hala ndodh nëse unë shkoj e shërbej një femën që është në bashkëshort, ajo ka mu kompleksu vend meje. Njëherë edhe kom reagu i kom thonë, ka dalë se unë jam kamarire, nuk jetë te, adin nuk është diçka nënshmu se me punu.
Unë edhe pastru se sot me punu se nuk më anin se e bëj me djerës. Po dish me tonë, lemo që ta shekon pasion, po të regoj e du këtë punë, shërbimin në barë, shërbimin si kamarjere, e kom begi pasion. Por, ajo asnjëherë nuk e haron aktrimin. Gjithnjë mirë pret rolet dhe bashkëpunimet. Momentalisht, është duke edhe një shfaqje për fëmijë në komunat të ndryshme të vendit.